kismet, po thuhet ashtu që edhe në Mars, po jemi mirë, do të thonë me punë nuk jemi keq. Po e këndojmë, se jo. Është kënaqësi e madhe me të ndëgju teksa e këndojnë, sikur është kënaqësi që të pata sot në studio. Ju përgëzoj edhe një herë sikur të juve ashtu edhe zonin Renzie për këtë këngë fantastike, e mungume prej juve për një kohë edhe po të uroj shumë sukses edhe shëndet mbi gjitha. Faleminderit, faleminderit gjithashtu, faleminderit shumë për ftesën. Ishte kënaqësi e madhe për të fundimisht me të pas sot në studio, po e ndëgjoj me kënaqësi këngën. Këngën që do të na interpretosh. Oj, Ana, rriti me mu, po valzojmë se babi po këndon. Okej, okay? Po valzojmë në dyja. Hajde, qëtu, hajde. Pse po më vetë, a kam gjithë më mirë. Unë më mirë, nuk kam kërkuar. Se po mbet, a e kam pas vështir, kur nga ti jam larguar. Se po mbet, a e maj mend, o pse trazon plagën që vend. Shtin tash me thon, kur më keq unë nuk jam kon. Bol, o bol, bol u bo me rena. U lere son të let, let zemra. Faleminderit, ishte kënaqësi e madhe. Po shkojmë në marketing edhe kthehemi shumë shpejt.